shqetësim për Shqipërinë. Më dëgjoj, më falje që ngrita tonin ty. Po mos e ngri, po s'ka njëri frikë. Jam i acaruar sepse po ti acaruar, po ju më ne. Po një sekondë. Jo, po ty të shikoj si përfaqësues, sikur kam dul bashkë për bashkë. Një sekondë tani. Po mos e bëj tani. Dëgjoj. Një minutë. Ai vjen me staturën e vet tani. Dëgjoj një minutë. Unë un kam qenë pasqyra lul bashkë. Unë kam qenë deputet tani. Jo, si. Po. Ë, po rrimë ka si karrige, si karrige jo si person. Si karrige atje në bashkë. Tani un jam një familjar. Stop, stop.